Tani që këtu mbasi je, bashkë publikisht do të them, mosu prekni sepse ju jeni jashtë atë dhejot. E kemë shpirtin e lëndum në amërgjim parë. Shumë e vërtet, por nga një nuk mërën gjënat personale. Nga një herë poeti dhe artisti kam lefin e vetë, po jo ndaj njëzët të, të dedikum, po jo në përgjësi ndaj populatës. E dyta, nga njerë pavarësisht sa ka dëshirë njeriu me qenë me njeriu në vetë dhe me artistin tjetër në skenë, është një faktor tjetër që ta dedikon oti, këte e thash pak ma herë, pikisht për, të regjizohet oti o hiqë, dhe të vënon para aktit krymë. Dhe që është e treta, nuk është poezia kongë që mund dalet të të kënohet në duet dhe në tresh, në katësh, apo në grup. Do të aprovosh kur të vdes une, kemi pa se poezin mund të arcitoj vetëm reshati, nuk e mërë tjetërin me hinë duet, ose mirushi, ose quni, ose tjetëri. Është art kulimor që bëhet vetëm nga një. Diçka tjetër është kur formohet kori dhe ndan batutat në akademit ndryshme solemne. Që du me thonë, të një jetën e kemi kritiku bekimin që s'na ndërte në filmat Jugoslav. Dhe kur vinte në Prishtin e lutëshim në fut dikun. Qka thoshte ai? Thoshte unë me zje kom fut kokën, trupin hala e kom jashtë. Kur të fus edhe trupin mrena, ka mundësi të ndihmoj vllahun tëm. Ne kur këtu, në këtë botën të ujtu, s'kemi mujtë me shtinit trupin. Ne kemi shtinit një dorë, rrim 5 ditë dhe da kthejmë brapa. Dhe kur s'mund të krijojmë autoritet që t'i themun filan fjestekut, apo filanit, merë mu, merë këte, paguj. Arti është me pare. Vjen një kohë e keni entuziazm dhe prej entuziazmit shkon një dasëm, shkon një koncert, shkon një aheng, ati si merë, këti si merë, vjen një kohë ku dush me jetu prej zanatit tënë, se të kalojnë vitet, si ke 20 vjetë, dhe po se shite zanatin tënë, mos u merë matë zanatë. Këta e kanë gabim, këta nuk na kuptojnë, se kuptojnë artin. Ti lutë Al Pacinën, a i ka me bo një humanizëm, por në film ti mërë ty 10 milion, ande i jep 100 mi dhe thot i dha 100 mi. Por artin nuk ta shet shqiptarët e mi dhe shqiptarët tu, vlazit tu dhe vlazit e mi, mendoj se të bëjnë qirak nëse ta pagun me një cent mundin tëndë. A i është mundi vitë. Ate dhe ta pagun të edhe kongtarën, edhe Amerikanin. Sepse është artë orë zanat që ti nuk e tjetë, ti e tonë për esaj, dhe ti e shet njërësën tonë, nëse ajë se kupton, do t'ja them unë, sepse unë jetoj ashtu që shjeton ajë prej punës ku e punon. Dhe ti je ku adër që ky popull të ka ngritë për 20 vjetë, ka pagu tatime për ty, dhe ti vjen në një situatë, këtë e thash, e ashim tharqit, del pra recito vetë, se unë nuk të vi në 1.000 euro. Urno, zoti këmise, recito! Po mirë, thonë, në rrugova duhet me i kulli komë të kaj herë. Kujtuhet fërt mirë para 17 vitësh, kur është gjëru dashuria vjeshve në Mishi, kom qenë me ansambli rrugova aty në dojnë certe, dhe i propozum e kremit që malin të alunë quni. Shumë se quni është rrugovas. Gjdo respekt për Faruk Begollin, aktor fenomenal, me gjitha meritat që ka i ka aktori. Por, kur quni ishte aty si rrugovas, na ansambli rrugova, i ngullim komt dhe thamë se ky rol duhet i jepet quni. Dhe ndërkohë kemi lujt vetëm një skenë dhe nuk kemi marë pjesë mamë. Dhe më thamë kemi kundështu, dhe më thamë, dhe ka njëherë duhet me ngullë kompë, me thonë, lema që tonë nga të veti he burë i dhe. Shumë e vërtetë. Jemë shumë mirë që ishim zbashku, falem nështë të i tijë. Dhe gjithë zbashku që ofshim. Absolutisht. Arti, kur të bëhet në institucion,
është kolektiv. Atëherë mundi me ngulë kam për ty. Për këtë thash, nuk na kuptojnë se po të kisha autoritetin këtu, është diçka tjetër. Po të kishim ne, që shë kemi pas një kohë, dhe të bëshim atë kolektiv, atër ngulë kam ti për mu, unë për ty, se atër nuk bëhet vetën, nuk bëhet arti vetëm me monodrama dhe vetëm me recitime. Por atë hok të thrasin telefon, thot, apo vjen, aspo vjen. Dhe të ashtë i dushme ma të vetën. Dhe unë jetoj me një 120 euro pension. Dhe asë njëri nuk më punon, dhe nga njësë kom qare pa arë, pe ashtë një qafën. Dhe marë me borë recitimin atë që e lypë aji. Dhe nuk muj kur me shtru autoritetin përsëri, po të them se mas recitimit thot që ku e ke biletën si kur arjoti, që thot e ke me shku të honën. Dhe ti ma nuk e autoritet. Shikus të dëruar, ishim me qunë djajqin, laun tim që përngjahemi dhe më kalan amanet që sa herë nuk jam unë mërgim, mërë fjallin, ja qilove e si ja qilove, ju falenderojmë, ishte ky emisioni në Shqiptarët e Amerikës. Pafshim, me të mira, faleminderit shumë.